me snat, a pa me snat, pa njoftuar, dhe pastaj kanë hap portën e Zadejsh, që në zjerë rrëdhë 2000 metrë kub vetëm ajo, plus turbinat, 1500, 1800 sa në zjerë në zbashku ato, dhe janë shtuë prurjet me 3800 metrë kub në sekundë. Na edhe ka ndodhë kjo, këtu ka bërë një dëm të jashtëzakonshëm, sepse urdhë pa kurfar njoftimi. Kryetari i bashkisë Bardhi dje me shumë të drejtë, diku në një zonë ishte edhe kërkoi publikisht, ta kërkoi keshin të bashkunojnë, të njoftojnë, të japin informacione, pikërisht për këto, ose për ndalu të pranaluar. Jo, absolutisht, dhe ka që i madh ka qenë vrullin, do të më i madh se asë njërë tjetër, sepse ura, 170 vjeçare u ka regjistruar të gjitha prurjeve, përveç se kësaj të mramshmes e cila ishte e përnjëhershme, brutale dhe e mori e shenjë e ashtu. Dy orë kohët kisha pas. Dy orë kisha pushatis, qistemi. Ka këta kanë vetëm një ligjë në vjetës. Këta vjetën dhe kjo është rezultat krejtësisht i skemës. Se tazi, po e themi keq menaxhim, jo, ai keq menaxhim ka lidhë me vjedhjen. Vjedhjen e energjisë, ai nuk është i qëllimshëm, ai është pa qëllim. Ata blidhin energji, blidhin energji dhe nuk mund të prodhonin, se s'kish ku ta çonin. Kështu që në qoftë se do të kishin prodhuar energji, nuk nivelet do ishin e do ta përballonin në tërësi prurjet që ishin të mëdha, nuk mund të mohohet. Por rezerva, do në qofë se do ishin zbrazur duke prodhu energji rezervuar, liqej, sigurisht jo, kjo nuk ishte ndonë. Po ata, thosht e porris rezervat, në fakt ta i porris të gjepat e ti. Nuk porris të rezervat ujore, se rezervat ujore ishin gjithçka e parashikueshme, por porris të parat dhe fondet e grabitura bashkë me ministrat. Është falënderoj. Shumë falënderoj. Ata nuk bëjnë asë dëmë shpërblim, por ne do të qojmë ligjë në parlament që do i detyrojnë keshin të kryoj fondin rezervë vetëm për përmbytje, sepse ligjë njef detyrimin absolut të ati që i përmbyt, të dëmë shpërblim përmbytje. Por kjo këta nuk ka nësë, ligja së moral. Doktor Prandmes, miru pashë. Miru pashë. Doktor. Miru pashë. Miru pashë. Përishë, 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 përishë. Këllëk një nga marta një. Greta. Po, këllëk nga marta një. Miru pashë. Miru pashë. Miru pashë. Miru pashë. Miru pashë. Açır. Hemen. Tabii.